Prindërit të 112 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, Shoqata Bashkimi nga Usteri ka organizuar një festë të madhe. Falenderoj me mirënjohje Shoqatën Bashkimi në Uster për organizimin e festës së 112 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë dhe për këtë mundësi që më dhanë të jem pjesë e kësaj ngjarje të veçantë. Rëndësia e festave kombëtare, këto festa janë më shumë se sa përkujtimore. Ato janë momente që na bashkojnë, na kujtojnë sakrificat e të parëve tanë dhe na frymëzojnë për të ruajtur e forcuar identitetin tonë kombëtar. Mesazhet që përcollëm. Bashkimi kombëtar, pavarësia vjen nga uniteti dhe ky unitet duhet të vazhdojë të na udhëheqë në çdo hap. Ruajtja e traditave të mos harojmë rrënjët tona dhe të përcjellim brezave të rinj. Vlera dhe krenaria kombëtare, shqiptarët kudo që ndodhen, janë ambasadorë të historisë dhe kulturës. Qëllimi i bashkëpunimit tonë të forcojmë lidhjet mes shqiptarëve në diasporë duke promovuar bashkëpunimin kulturor, social dhe kombëtar për t'i dhënë zë vlerave tona të përbashkëta. Kjo festë ishte një dëshmi se së bashku mund të arrijmë shumë për t'i dhënë rëndësi historisë sonë, për të ngritur vlerat tona dhe për të ndërtuar ura lidhëse mes të gjithë shqiptarëve. Faleminderit për këtë mundësi të jashtëzakonshme, shkruan Aina Hoti, presidente Swiss Albania Event.